Zoti Balla, kote fundit po qa kullon lajmi se dhe emri jot është përmend në për këtë bisedat e mqefta ke kjo skoj e cëtë. A është e për tita po jo? Po se jo? Po jo, bap, gja e... Ku marrë vesh gjalli nga teknologjia e bap. Unë jam aty saj pyk fare. Unë në ato gjana që baj aty në Facebook. I kam su me zorë. Shumis të kohës asë di me i ba vetë. Kam su... Vetëm këto, si shpërndajet videot e edit, to gjanët. Partis. Po të duhesh e la... Ta jap telefonin... Shife, kontrolloje, hullin, sy, qatë duhesh. Aty maksimumin dë gjesh numra shoferës, sa orrelja, shifa, gjanë, këshu, ose da i loj të shkarkume. Kam i loj peskaç, mulanin, bilardo, duke të një me mini klip, këshu që aj topi kuq që duhet... Kërcesh e të këpërcesh ato gjanët si me thumbën me këshu që mos digjesh. E në këto. Unë shkam lidhe unë me teknologjin me... Skajet së të që e ka, qështë e ka emrë, në kroqatna. Lali aj pasër. Po që e nëj mua bet në gjakesh, nëj druni këshu, do të bajm gjithë ditën. Po këshu gjanë është mos... Në nga të rroni këtë. Se s'ka lezetin me e bapë, që bandit, njef njerëzit e jo.